Thot pejgamberi sa në hadithe që ka transmetuar Imam Ahmed, Imam Hakim, Imam Bejhakiu dhe Ibn Kathiri ka thonë zinxhiri është Hasan i kësaj, Shuaib Arnauti ka thonë sahih është Hasan li ghayrihi, Shekul Albani ka thonë hadithin është Hasan. Thot pejgamberi sa aduminu li sitten aduminu lakum al-janna. Ju më garantoni mu 6 gjëra, unë ja garantoj xhenetin. Pra na, nëse njeriu ka kaq sinqert, e pas ka cilësinë e sinqeritetit, të kush prej tyne që dhe pejgamberi ka garantu xhenet. Edhe pejgamberi ka garantu xhenet. Në këtë hadith garantoni ju 6 gjëra, unë ja garantoj juve xhenetin. E para prej tyne është asdiku edhe hadethtum. Banu të sinqert kur fletni. Banu të sinqert kur fletni, unë ja garantoj juve xhenetin dhe vazhdon hadithi, sipas përmendimit që kam përmendur një herë, sipas përmendimit.